TV Mitrovica, M-M-E, televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Ekipi i televizionit të Kosovës në bashkëpunim me kameramanin Besfort Hasanaj Qibisi qëndroi gjatë kësa jave në Bazel. Bazeli ishte kryeqendër e dy ekipeve që synojnë kualifikimin më të tjeshëm në Ligën e Kampionve mes skuadrës vendase Bazelit dhe Bayernit të Minihut. Kronika në vazhdim dhe reportazhi më mirë të themi 30 minutash sjell detaje nga kjo ndeshje dhe nga vizita që patëm në familjen e vëllezërve Gjaka. Një dit pas ndeshjes, ekipi i RTK-s ishte mysafir në familjen Gjaka. Vrehej atmosfera, hareja dhe gëzimi në paraqitjen e granitit, dresa vllau i tij Taulanti që ishte i huazuar në Grasshoppers, na bashkuat më vonë pasi arrin nga Zürihu. Tradita shqiptare e mikpritjes vrejë të çifti Ragipe Elmaze Gjaka, të cilët për herë të parë hapën dyert të shtëpisë së tyre për një televizion shqiptar. Mi ishte diçka tjetër, unë ja kum nisë me 5 vjetë me lujtë futbol, të Concordia Basel. Edhe kum lujtë 6 vjetë në Concordia Basel, diri U13, e pas taj kum shku në FC Basel. Babi jem u mirë, shumë mirë me futbol. Shtu kujna kohë në të vogël gjithë, kishëm pas dëshirë me po tjetë të sportë veç futbol, edhe që shtu kujna hitë futbol. Unë rastësisht të jem taku me një bashkë në bastonë nga Kaçaniku, i cili më tha dhe Rakip tha i keni tha 2 djemë, shtë tha ku më dëgjuhet që a ka mundësi me i pru. I qova 2 djemët në klubin futbolistik Concordia Bazelit, atu e vazhdu në karjerën edhe mendimin jo që ti bëj futbolist, si sot që kanë arrit, po ti he kumpi rrugë, mirën pak me sport, edhe dash zoti si pe atu i të filluën edhe që ku jenë sot. Nga frika, thema shtotë, nga frika se mos fëmija mi, po marrin do një rrugë, pe pas asken të vetin në gërbet, edhe zakonisht vetëm me njerës të huaj, i kemi inkuadruar sa kohën e lirë ta kalojnë me sport. Pasi që vetë kam punuar gjithmonë prej se jam në Zvicër, bashkëshorti ashtu, edhe gjithmonë nga frika se mos fëmija e mi po marrin do një rrugë ku neve nuk na përket, por asë një herë se komentu që më rrimë deri këtu ku janë sot. Fillim u konë futboli për mu si hobi. Hobi veç me lujt, pak me shok, mos me nejtë në për rrug, po pas taj ku kom i edhe për recepcion në Zvicër, për komptanën në Zvicërës, u konë një hap i parë për mu për karirën tem, edhe qështu kom vazhdu, kom punu shumë, jo veç në për ekip, po edhe privat, edhe shëshër pizotit, palendime edhe, me punën të jam që të shakë më rritë ku jam që tashë. Ju, më pasta e ardhët në vitin 2003 të skuadra Bazelit, ku zbashku edhe me granitit, ishtë drejnë U16. Si keni kaluat ku, është ma letë kërë kje dhe vlaun? Është pak ma letë, se kërës jam unë e dishka gabim, a jem thotë mu qështu për mbesu këtë gabim. Edhe është shumë ma letë, se kërë kje vlaun tënë mas shpine, është qëkon puna ma kalaj. Një ditë para se me lujtë jena në hotel me ekipin tonë,
edhe ato unë e mshile gjithë e në telefonin që me pëngon shumë. Edhe nervoziteta nuk është shumë këto, unë e babajnë tim e shohë gjithë edhe mamin tim e në stadion. Edhe është shumë i për mu këse me pëkrohen. Me si në humbje, si në fitore, atmosfera është? Me fitu është ma mirë atmosfera, në shpesi me humbje, po sidomos është normal. A ishte kështu e mirë edhe mbrëm, kur fituat me Bayernin? Sidomos me Bayernin, unë jam shumë fan i Bayernit, edhe se kina fitu dje 1-0, është shumë mirë për neve, po alo nuk e kina kryat punë, e kina edhe një lojë në München, edhe inshallah do të vazhdojmë qështu që shkina lujtë edhe dje. Si po të ecim përgatitjet në Grasshoppers? Deri që tash po ecim shumë mirë, ja kom nisë me lujtë edhe ka shumë shqiptarë, atje 6 shqiptarë jenë. 6 shqiptarë? Po të ndimon që kia dhe shqiptarë tjë? Shumë, më ndonë se edhe folin shqip edhe s'ka ma mirë se po me fol shqip. Taulante dhe granitit gjitha ato moshat e repsacionit e Zvicrës i kanë kalu me sukses. Nuk është letë për 2 shqiptarë cëltë njëhen për jardhe aty në ka jënë. Ka qenë e mesin e 350 lejtarëve edhe grumëvoshave tjera në Zvicër që t'i kanë kaluën me sukses dhe me notat ma të larta që ekspertë të futbolit që i kanë kvalifikue. Kështu si Graniti vazhdoj karriere atina vazhdoj një formë shumë të madhe për shkak se Graniti luajti në kvalifikimit e kampionatit evropian, u kvalifikuan në kampionatin botëror. Kështu si me repsacionin në ushtat të mëjtë do bënë edhe kampionat botëror. Kështu si zënën venin e parë në botë dhe ishte një ndër lejtari kyç në repsacionin e Zvicrës së ushtat të mëjtë. Sa i përket Taulanti pej moshës si është konë gjendje me lujtë për repsacionin e Zvicrës i ka kalu gjitha etapët pej u 16-qit deri tash që është në u 21. Kështu si Taulanti, si Graniti në gjitha kampionatet evropian, kualifikimet në kampionatet evropian, kanë marë pjesë edhe kanë lujtë në përfaqësuar në Zvicër. Po sigurisht, unë po flasë për vete si nonë, gjithmonë mendja nonës shkonë ku është me e keqja, gjithmonë i lutëm Zotit, pa marë parasysh se si luajnë fëmijët e mi, dalin nga fusha shëndosh dhe normal të korin edhe suksese, emocionet janë gjithmonë. Këm pas pushime, këm shku me vlonë tem, sidomos me vlonë tem, me ngajtë shumë, kina bo shtrime, edhe ajo kon pika se këm arritu në PU18 me shku në ekipin e parë Zvicrës. Sigurisht kanë ndihmuar edhe raporti i mirë që ke patur me prozellsin Otmar Hitzel. Natyrisht, Otmar Hitzel do kona e trener ku me ka dash mu me ekipin e parë Zvicrës, edhe ka fuaj shumë me mu, edhe i falenderoj atina personalisht, po edhe pa punën timi nuk isha konu në ato ku jam qëtash. Qëka prisni prej Zvicrës, kur dhjetë që Zvicra e mposhti edhe kampionin aktual të Spanin? Presëm shumë që ta që kena një lojë mitësorë kundër Austrisë, edhe tani janë njësin lojtë që janë përpika. Êshtë pranemuar në ndeshje me Argentinën, dhe ta keni edhe gjithashtu edhe përfaqësuesja e Zvicrës, është mundësi e mirë për të treguar talentin për ballë yjeve të mtasi Messi? Është mundësi e mirë, veç që më konë shumë fështirë për më nëherë. Numër 10 është si më konë yllë, për mu nuk është, që shme thonë, e rëndësishme numëri për mu, unë e du me lujtë, a e ka mu numër 10, a numër 8, a numër 17, për mu nuk e rëndësishme, unë e du me lujtë për Zvicën, du me lujtë standart, e kjo është ma rëndësi. Nuk është gjatë, kur i zvedi vete thret Granitin edhe ja konfirmon që numërin 10 jep, kështu si besoj si me kundër Argentinës me 29 kort, Granitin dhe të vesh numërin 10 edhe dhe t'i përgjigjet edhe ati numërit që ka përgjigjit dhe tjetër. Si e përjetova atë moment kur unë ove nga Granitin, fillim jeshtë në grupmoshën u 16? O kun shumë zërëve që ka me po karjera këtin tja. Herë dhe kur ku me konë, në ashtë atë dikun tjetër, unë nuk kënë tjetër. Unë e ndinjë, unë jam shqiptar, ato e di, edhe se dhe këmë rritë edhe se jëmë rritë në Zvicër, rindë i kam shqiptar, edhe unë jam konë dimnit në Kosovë, edhe verës jëmë konë, edhe këmë po që shostë jeta në Kosovë, nuk është shumë letë, edhe me ka prekë shumë, e për që ta ku folë edhe me vlantin, talantin, që një dimojnë Prishtinës,
edhe edhe nga falë do topa, do dresa, do materiale për njëve. Në besoj si këta dy iniciativat e tyne edhe në tarnë dhe të ndimojnë klubin Prishtina në nësa mundësi që ka i kanë, por edhe futbolin Kosovar. Që kështyre që ta mërë një atë hapë? Po atë hapë në kom babë e nonë e kom shqiptarë edhe dina si shqiptarë. Edhe kisha pas dhe shirë me lujtë për Shqipnin, veç momentalisht jam për Zvicër. Nuk është për të përgendur, kjo është vetëm një ndim shumë e vogël, se këta posa ka filluar karjerën, por unë si prind e kam di vetën shumë krenare, pasi që njëmi janë lindur, janë rritur në Zvicër, e kanë mri këtë vetë iniciativë për një kohë shumë shkurt, do me thonë për vjetor kur kanë qenë pushim Kosovë, e kanë mëndi si obligim, edhe ju më befasu kur i kom dëgju dy djemë të mi duke biseduar që t'ja bëjmë që na të ndimojmë ma shumë sportin kosovar, e si prit jam shumë e fnaqur. Dhoma e Granitit dukej e te ngarkuar me trofe, medalje, mirënjohje ndër të tjera edhe një flamur me sloganin Osa mirë me qenë shqiptar. Këto elemente nuk na jepnin përshtypjen që jemi 2000 km larg Kosovës. Gjaka këtu ku vërtet për mu për ndimin të mjenë dy ambasadorët më të mëri, dy ambasadorët më të qmushëm të Kosovës, të cilët dëbëjnë maksimumin dhe thotë me punën e tyne, me lojën e tyne, me suksesin e tyne për ngritjen e imazhit të Kosovës, përveç asaj dhe thotë kontributi tyne shumë i madh tani edhe i Granitit, e Taulantit, e Gjerdanit, e Behramit, e Lorikut edhe shumë tjerë cilët mos më shkojnë për madhe nëse nuk më kujtohen të përmen për punën që në cilën njën duke e bërë dhe thot, për ngritjen e imazhit të Kosovës. Gjithashtu në kohën e fundit thot, është rritë mërkata jashtëzakonisht e madhe dhe thot, me kalimin e tyne prej klubeve në klube dhe thot, cilë kanë treguë potencial dhe kanë treguë talent të madhë të cilët vinë nga Kosova dhe është dhënë një sinjal do të thotë shteteve gjermanofolse siç është Gjermania, Zvicra dhe Austria, kështu që është bën një hap jashtëzakonisht i madh për të prekë edhe tregun kosovar. Kjo na jep një shtytje do të thotë të madhe Kosovës që kemi do të thotë shpresa jashtëzakonisht të mëdha se Kosova një ditë shumë shpejt edhe do të pranohet edhe do të jetë një treg jashtëzakonisht interesant edhe për këto shtete. E keni pritur direkt në klubin tuaj të Prishtinës efektet, post efektet pas prezantimit ditës që kanë patur vëllezërit Gjaka, Gjelan Shaqiri dhe transferin e fundit të Gjerdanit dhe ajo që pritet që së shpejtë të ndodhët me Granitin. E keni pritur efektet edhe të Prishtina në klubin tuaj? Natyrisht, ju e dini se ne tani kemi me dy trenerin dhe ko-treneri kemi nga Gjermania. Qysh një javë në arshme në do të kemi mediat gjermane vetë që në kanë kontaktue, ndikimi është edhe nga vetë lejtarë, nga Gjaka, Gjerdani edhe krejtë këta, të cilës përmenu me heret, është do të thotë reflektu në mënën pozitive, cilë do të vinë dhe do të të interesohen sa ma shumë për tregun në Kosovë, për futbolin e Kosovës. Shtu që mendoj kjo është bo vërtetit në madhe një kontribut shumë i madhë është ishtë. Suksesi që po kanë yjet tona të futbolit, a duhet të shfrytëzohet sipas jush edhe si presion ndaj FIFA dhe UEFA që ta shqyrtoj, ta marrë më seriozisht çështjen e Kosovës? Mendoj se ne duhet së pari të hapim punën mrena për mrena vendit tonë, të bëjmë një parapregaditjet, të bëjmë infrastrukturën, të bëjmë dhe të punojmë me moshat e reja, edhe si kur FIFA i fa nesër të në pranoj, ne mendoj se asoma nuk jemi të gatshëm, atu ku duhet me qenë, familia Gjaka do të kanë sakrifiku shumë, do të komplet jetën e tyne, e kanë dediku këtyne djemëve ndri, është punu shumë me ta, kështu që kjo nuk kanë do dosisht, të ne për momentin nuk kemi ato kushte, por mendoj se këta ju një shembul, do të edhe për prindet të tjerë, të cilët si në diaspor, po ashtu edhe në Kosovë,
Vërtet ja vlen me punu me trit, vërtet është një investim kolosal, por dikur, si që është rasti edhe me vlëzit Gjaka, Gjerdanin e të tjerë, ja vlen dhe është edhe ju ka shpërblye puna e tyne të cilin e kanë bërë. Si unë djetë në brëmë në St. Jacobs Park, bazë e Albajbën 1-0. Po ishte knatësi, do të thotë, ishte një knatësi shumë e madhe, ku në të gjitha kutë që lëvizëshëm, unë dhe gjëshe në gjuhën Shqipe, bakdetarë të cilët këshin arë, do të thotë, këtu kanë diku edhe rritje të kushmëris, edhe pjesa shqiptare, do të thotë, dhe të kanë arë për të përcjelë dhe Granitin edhe Gjerdanin edhe komplet, do të thotë, ekipin me fëtue një Basel për një Bayern, një klubi gigantë Gjerman, nuk është edhe e rastashme dhe nuk është edhe e letë, por ishte knaci vërgër për të marë pjesë, do të thotë, në një ndeshjet e ti. Patë të rastin që aty të keni edhe trajnerë, ishtë trajnerë në Koblencët, do t'in uve, sigurisht nuk keni lënë pa prekuar dhe qështin e futbolit Kosovët. Natyrisht, dihet, uve Rapol do të toshtë cili ka pasë vërtet, kishte thotë se kam një eksperiencë shumë të madhe me militarë shqiptarë, duke përmen prej lozreve Kuqje dhe të tjerë të cilit kanë qenë atë ekip, edhe do thotë ishte i familiarizum disi militarë shqiptarë dhe nuk e befasonte punën e Gjakës e Gjerdanit dhe thotë se një vend mund të quaj Brazili i Evropës Kosova ku vërtet duhet punu pak ma shumë dhe ka potencial nga ai vend cilin mund të nxjerrim shumë ma shumë se sa që është duke u bërë. Të shpreson që më shumë punë nga ana e vetë futbolit në Kosovë, po edhe me prezentimin dindos të talentëve tonë në barë Evropën, të arrijet të ndra kamosme që kemi një përvatësuse të prezentohemi në mërat nërgëmëtare dhe të ashojmë Evropën. Në të rrishë njeve në Angelje, të të mrena në Kosovë, në Kosovë dhe të rritër kosovarë, ne që të punojmë sa ma shumë rrëth infrastrukturët, rrëth të ofru mundësi ma shumë, sa ty një Angelje që të punojnë dhe vetëm punojnë edhe Kosova mund të ketë edhe shumë granit, edhe shumë taulante, edhe shumë dana, por i duhet në Angelje që të bëjmë punë, ashtu që duhet punën maksimum i gjitha jatë. Solëm kështu reportajin realizuar në Basel nga ndeshja FC Basel, FC Bayern Munich, ndërkaq një falëndrim të posaçëm për këtë, për Zotën Jupi dhe kameramanin Besfort Hasanaj Qibisi që realizuan këtë reportaj. Televizioni Kosovës dhe redaksia sportit javën arshme të drenë do të cilë një tjetër ekskluzive. Do të jemi mysafir të kampionës, ish kampionës botës në futbol, Fatmire Bajramaj Lira. Do të sjellim reportajin dhe nga vizita që kemi patur në Frankfurt. Dhe atër, mirëmbeqi.